Samiti i mbajtur në kotor të Malit të Zi, bëri bashkë në një tryez kryeministrin e Kosovës Albin Kurti dhe presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Gjatë fjalës së tij, Kurti bëri thirrje Serbisë që të ndjek penalisht personat përgjegjës për sulmin e armatosur në Banjs të Zveçanit. Good neighborly relations. Marrëdhëniet e mira fqinjësore në rajonin ton janë të domosdoshme. Kërkojnë nga Serbia që ta dorëzojë Milan Radojčićin në Kosovë dhe gjithashtu edhe grupin e tij paramilitar që e kanë vrarë rreshtërin ton Afrim Bunjaku më 24 shtator. Ndërsa presidenti serb Vučić e përqendroi fjalën e tij tek plani i rritjes për vendet e Ballkanit Perëndimor. We are very enthusiastic about this plan. Ne kemi qenë shumë entuziast për këtë plan që në momentin e parë. Nuk e kam zakon të drejtohem askujt në veçanti, por më duhet të them se kjo mënyrë është një mundësi e mirë për ne në Ballkan dhe ju falenderoj të gjithëve që e keni bërë këtë. Besoj se kemi pasur bisedime të mira deri tani dhe kemi rënë dakord për shumë gjëra. Ne duhet të bijem dakord për një ose dy gjëra që lidhen me Serbinë. Tani për tani nuk është e lehtë për ne nëse shikojmë situatën e vendit ton sa i përket vizave. Për komisionerin Oliver Varhej, rajoni mund të jetë pjesë e tregut të Përbashkët Evropian nëse është gati. What we are proposing with the plan is not only a plan to integrate. Ajo që propozova në planin e rritjes nuk është vetëm për afrimin me Bashkimin Evropian, por edhe për rritjen në vetvete. Duam që Bashkimi Evropian t'ju përdorë shanset që antarësia juaj e Përbashkët do të ofrojë përpara se t'i bashkoheni Unionit. Kjo do të thotë se mund të bëheni pjesë e tregut të Përbashkët Evropian nëse jeni gati. Disa prej jush i kanë bërë aplikimet. Shpresoj të gjithë ju t'i përmbyllni. Dhe fakti që Ballkani si një i tërë të jetë pjesë e tregut të Përbashkët. Ndihmës sekretari amerikan i Shtetit për Europën dhe Euroazin James O'Brien ishte gjithashtu pjesë e tryezës ku shpreh se bashkëpunimi mes vendeve lehtëson problemet politike.